Ju pyes edhe një herë për konstelacionin e artë të qeverisë së ardhme. Sipas jush, si do ishte i mundshëm? Dim që vëmëro DPMN-ja ka përparuar goxha në anketa, të paktën këtë e tregojnë. Dhe mund tjetë eventualisht fituese në blokun Macedonas. Absolutisht. Por çfarë do bënte nëse asnjë prej partive shqiptare gjitha vendosin linja të kuqe për ndryshimet kushtetuese po. Dhe vëmëro DPMN-ja sërish mbetet në opozitë? Jeni drejt, po. Unë kishtë në dhetor, mes dhetorit, një analisë për zgjedhjet, edhe një alarm për opozitën, se besoj, ose kjo, këto qeveri s'kam bo, është demokratik të ndrojmë, të shofim qëfar është. Edhe besoj unë në atë. Unë në kësoj se ato qerat jenë shumë ma mirë, ose jenë perfekt. Unë të toj se, ose s'kemi asë një rezultat me këtë shtetë, me këtë qeveri, 7 vite, edhe kemi devijimet forta, shumë forta, mund eksplikojmë gjithë ditë, atëherë duhet në një shtet demokratik është normalisht ta ndrojsh e të provosh me dikush tjetër. Si folni edhe ju, si that, edhe unë kom thënë në atë analizë, se vëmëro do fiton, ajo me siguri. Pyetja është a do formon qeveri, se ose nuk ka, nuk s'ka lëvizje me këto si janë kryesore vendime si duhet t'i bëjmë. Kemi thënë për këto ndryshimet kushtetuese, ajo nuk është pale çfar tani e bojnë atë mundet e bojnë për fushatën, edhe ajo më vjen keq, pse krejt ana tani bojnë, si kjo tani këto ditë BDJ-ja si e bën. Për fushatën, VMR-ja? VMR-ja. Mm-hmm. Ama jo, nuk është qëllim, nuk është mentalitet, nuk thojnë se kanë me atë, thojnë se s'kanë kapacitet shtetërore demokratik.